Në Akademinë e Shkencave u promovuan dy botime të Universitetit Luara si sëmundjet e brendshme nga profesor dr. Petrit Bara në bashkëpunim me profesor dr. Xheladin Çeka, si dhe botimi manuali i drejtësisë për të miturit nga profesori asociuar dr. Admir Belishta në bashkëpunim me tre profesor të tjerë të nderuar. Në fjalën e tij rektori i Universitetit Luara si profesor dr. Ethem Ruka u shpreh se këto dy botime nga autor me karrierë të gjatë akademike, profesionale dhe të kërkimit shkencor ju vinë ndihmë studentëve, por edhe studiuesve, mjekëve, institucioneve të drejtësisë të tjerë. Librin Sëmundjet e Brendshme jep studentit ton të shkencave të mjekësore, të infermerisë, të farmacisë dhe të stomatologjisë një pamje të përgjithshme të sëmundjeve të kryesore të organizmit. Për mendimin tim është një botim unikal sepse trajton një çështje që është krejt e veçantë, atë të le të themi të veprave penale që bëhen nga të miturit. Profesorët që kanë bashkëpunuar për botimin sëmundjet e brendshme u shprehen se është një tekst që përmban të gjithë komponentet e sëmundjeve bazike dhe vjen i ripërpunuar duke plotësuar kurrikulat e programeve mjekësore të Universitetit Luarasi. Mban gjithë komponentet e sëmundjeve bazike i miratuar në departamentet e Fakultetit të Shkencave Mjekësore të Universitetit Tiranës dhe Fakultetit të Mjekësisë. Është tekst për studentët, për mjekët dhe për të gjithë. Teksti është përfiluar duke u bazuar në kurrikulën moderne të programeve specialore të shkencave të shëndetit. Janë theksuar më mirë disa elementë që është parë si domosdoshëm gjatë përdorimit prej disa vitesh. Botimi manuali i drejtësisë për të miturit, përgatitur nga 4 profesorë me karrierë të gjatë në fushën e drejtësisë, shprehen se botimi nuk ka qëllim dëshkimin e të miturve që kanë kryer vepra penale, por edukimin dhe riintegrimin e tyre në shoqëri. Manuali përmban trajtime të instituteve penale materiale, të instituteve proceduriale, të instituteve viktimologjike, të instituteve kriminologjike, par këto në këndvështrimin doktrinar, trajtimi teorik, por shoqëruar dhe me zhvillimet apo ecurinë e praktikës gjyqësore në lidhje me këtë kategori subjektesh. Thelbi është për të edukuar, ashtu siç prindin një mënyrë apo një tjetër, edukon në përmjet qartimit, kjo duhet tjetë dhe mëshimi i politikës penale në lidhje me këto subjekte. Kodi drejtësisë penale për të mitur është hartuar me qëllim mbrojtjen e të miturit, reintegrimin e ti, rishoqërizimin, duke përshpejtuar procesin gjyqësor, por edhe duke sankcionuar rregulla specifike për të gjitha subjektet e përfshira në procesin që zhvillohet ndaj të miturit. Rehabilitimi për këta të miturit me një rëndësi shumë të madhe për shkak që këta të mos bëhen më recidivistë.